kryqishte ti tek çdo biseda. Po si u prishet ti me Efrin, se po nuk e mora vesh disi si se juve u lat në një mohabet që ishte sqaruar në mohabet, si u prishet. Se shikosh Gjuna, se u mendoj që ti, shiko ti nuk i bën ato intrigave, ti e më shumë viktima e intrigave që mu të bëj Luizi. Nga njerë, jo me dashi, se se do asë njerë të... Qiko, gjëra do shkojnë në vëndin e vetë. Unë me këto jam. Ti me në bëra, unë mundova, sa rita gjë, unë ndodhëm djetë ajo situatë që ishë. Për loj, thash, unë nuk do e hidhja poshtë, të bëja një luft kundra Efit për të fituar me pa tjetër vëndin e finalës. Se nëse e meritojnë dhe të marri, nuk e kam pikën e problemit, për zotin. Po kur e shof që një herë me të poshtë, dy herë vazhdonë, nuk më shikonë në sy, kur unë vitë të pyesie, të shof që e kesh, të pyesie, ti po thuj se me vitonë, së më shefare, thua aty në gjitur, që tha, dje për shumë, ku ishte me Bledin, që zdua të më afrojt, më asni nga ata. Shkoj unë thaj flokët, dje? Vjen Luizi, ju po fjesin normalisht të tre, dhe prit njerë i thashtë, që ka këtu? Shkoj dhe pyres, ef, kë nuk dohet t'i afer? Ty thasit do mos, që të kam bërë unë ty, i thashtë? Se lindë shumë natyrshme, që të kam bërë unë, aqë të keqe, sa unë të qënë kam një rezik shumë madhë, që ti vazhdo një fletë Luizi, dhe nëzirë nervat që keme Luizi, më nëzirë mua, pse? Nuk i bjem dhe të gomarit, a që ti bjem sa marit. Shu është më beti. Dhe kjo më gjëndon, kjo më gjëndon, se sa her ti, se kam vërre këto ditë këtu në shpi, sa her ti je mirë me Luizin, fletë me Luizin je mirë dhe me mua, ku je keqë me Luizin, ti mua direkt me i gjvizën. E po, së shkjo shëqëri, pra? Unë se di, Efin, po e ka duket mu t'jetë edhe një frike balansave që mu t'jenë jashtë, se... A tjetër, ajo është diskutohet, po... Që s'kam shpirt e zemë. Jo, unë e thash, në mëndimin tim t'i e viktima e... Viktima e pa dashur të strategjit të Luizi, se... Ajo i kur e prish mardhenje me një tjetër, të vënë automatikisht të në pozicion shumë të keqe, se ti du të ambrosh anën e Luizi, se këtë dashu, po nga nga tjetër, po shumë ti ishëm uftilove me Efin, e pasaj i dole jo gjithë të Luizi, ka jo, unë do mbaj qëndri me Efin, edhe ti jenë në qëndër gjithmonë të gjërave, dhe nuk di as ti si të silesh. Se nga njanë, për shumë, kishe Efin, që ishëm... Je marrë vesh me Efin, garanti dhe kishe Luizin, pasaj ndollën ato gjyrat më shumë edhe okej. Por me njëmin tim... Edhe u preka kërë gjova që foli ështu, se foli pak rëndë, të dhoma në filmin. A ti me ndojsh... Po pasaj thash okej. A jo me ndojsh shfryrë ashtu, se kishte me... Po pra po, e dili, si të shfryrëm i gjitha. Po, se di o, Jor, jam me vërtes... Gjistësi unë shikoj që shumë prekur ajo, e shumë prekur nga gjithë kjo situatë. Ose mos mi avarë ma? Jo mos mi avarë, po jo me pas ma abeti njëtë që kemi pas. Bravo. Dhe si përfondim që në holi, igu. Ja ku e ke mundësin për. Pse mundësin, qka prap? Me Efin. Me Efin? Po. Ja, si. Unë prandaj po thëmë, të shi... Po s'prat Efi me shpecina? Pat qapat me kjarën, pat qapat me kjarën. Dhe bëthanë, bani atë gomar dhe ikon mëra me mu. Të reagosha unë, më gje thani fjallë dikur ke pa hi herën tjetër. Më gje thanë të respektoj për reagimin që ke majtë në rastin e ke vincë. Ishte paka shumë njët atë gja, jo me atë gja, por me atë fjallurë. Tani, ta thët ajo, me fëtën. Dhe, unë me qëdhi me thash me za, se në prajmë doli me pip aja, le të pip, aji dhe ku shë ka batë, dhe unë i thash, më falë, të pirë dhe të nana jeme? Okej, që të kam ba unë, po nana jeme që të ka ba, akutë kam, se mu më printu i së më kanë ba gja.
as vllajot, as motra jote. Dhe ajo nuk e priti këtë gjë, prandaj na e di pa fjalë. Po humbi pik me ndrysh. Po humbi pik me Dan, bllaf, humbi pik do ta lëzoj. Humbi pik kur tha që do të më vu mu, me bau luftën e saj me Dan. Një pyetje, ç'i thash? Një pyetje, Efi ka publik të veçantë, po publiku jot është edhe i Efit. Efi ka i publik të veçantë, janë pjesa e publikut që i kanë qef modelin e Efit, pak a shumë janë i publik që kanë pjesë nëse që kanë dashur edhe atë personazhin e Oltës, që është gjithmonë ajo që i si do reagojnë pastaj të djeshme, si do reagojnë? Do jetë me penalitet sigurisht. Olta u kon lule në krahasje me Efin. Po çfarë thumë? Unë ka dit që atë ka thonë ajo gru, mos... Dhe unë po të thëmë... Mos me t'lion as me vojt. Pyetja që është kjo, pse unë s'po vazhdoj me bat debat me te dhe pse ajo nuk ban debat me mu? Ajo s'ban, realisht, nuk ban debat me mu për frikë. Unë s'baj debat me te se e di që 10 sekunda mu nga tru me te, ato i 10 sekunda i gen prime fill. Nga Luizi. Nuk jam mërzitur fare sepse, si më thën, nën vedia ime e dinte, por thjesht nuk donte që ta pranonte. E kupton? Vetëm ka konflikt me veten me brendësinë tua. Po, gjithë kjo situatë që unë ndodha, po, gjithë kjo situatë që unë ndodha ishin konfliktet e vetë kokës time dhe vetë mendimeve të mia. Nëse unë që në fillim thjesht do thoja stop, ti mua këtu më hodhe poshtë dhe unë nuk e vazhdoj, atëherë ndoshta kjo gjë do kishte nisur që ditën që unë kam hyrë, po unë nuk doja ta prisha këtë gjë. Jo, nuk është teknik, ore është kjo, unë kjo jam, nuk është teknik, nuk është fare. Me të zgjedhje le ta qojmë fal. Jo, nuk i keni sqaru punët dhe keni vendosë, si, a dim si mja hedhë shu një shtresë, mës me i po ato. Jo, në anën tjetër, keni vazhdu, kishe e një mes, dhe me thonë, i ke shtyp do gjona të pas sqaru me dhe, a më nështë që kjo të ka penalizu ty? I kam shtyp, shiko të farë ndodhë. Në fjalë, unë kam vetën fjallën time në fund të ditës edhe Kjara ka fjallën e vetë. Në fund, përplasën këto të dyja me të cilat unë s'kam një fakt përveç të thash në rgjegjes time që unë të vërtetoj ty apo publikut se çfarë është thënë jashtë. Mua më ka marrë Kjara në telefon, thjesht më mori vetë, ja kam thënë kur doli që përgjegjës sjaroj që të so dhe pasaj më merë, sepse unë këshu e kam natyren. Nëse është kjo gabim, unë që të themë, nuk jam njëri që nësit, unë e disi si është të dalësh dhe qëfar nga ke se ke. Nuk të shkonë mëndjet e kun, unë jam njëri u i fundit. Por në momenti që ti që të sonë gjërat e tua, kur të të shkoj mëndjet e unë, hajde flasim kur të duash, vetëm ka që i thash. Në momenti më mori pas 2 ditë para se më u futë, si me thënë, thjesht një si je që apo bëm vetëm kaq, dhe para se unë të futën, sepse nuk e dija që do hynte, e mora në telefon dhe i thash, unë mund të hynë, nuk e di se që do bëjt, a ke nevojnë një gjë nga unë, dhe e zëmë se s'ma tha kam besim të këtyr, se këtë po më honë dhe mua po më vretë. Po ajo nuk më tha që do futët, që këtu njës loja e Kjarës. Unë nuk e dija, jo, nuk ka lidhje, po dhe unë mund të futa, asu nuk e kam ditur a do futen. Por, si me thënë, ne e dinim, po, do votoj, ne e dinim. Edhe në qovë se ashtu, qovë se publiku, po, dhe ti e dije që do ishe një një pi prej nesh. Qovë se zjedh publiku, do futesh ajo. Po, ne jemi pyetur nëse pranojmë njëherë. Që këshu do të thot ajo e din, dhe pëse s'ma tha këtë si gjë? Për mua s'ka funksionuar dhe nuk ka asgoj këthimi në kjoj gjë. Ka këtu, jo po bëlloj unë të bëjt ty të ndihesh keq, edhe hajde pajtojemi mrapa, jo, mërë vla, s'ka shantë. Aja veç në grobë është. Dhe të majë mënë, më shumë gjasa delë, delë qëtu mënë, delë vetë. Si delë vetë? Delë, mos dalë në brajmë. Do kërkojnë të largohet? Si qëpë, me atë atje e ka dhijë, me atë grupin atje. Pse? Pse e ka dhijë, me ty, sa se e ka për vijë, që me hanë e ka këshu mirë. Ja. Se normal, ti i thu pje, pje servilja Luizit, ti e njëna tjetëra, me ty s'ka gja. Me kjarën s'ka gja, me unë as sytë si a halli, as më interesën ashtë për në shpi. Nuk është e kam dëshirë të vija jo pika që thonë ja ti i tani s'ke Luizit, unë nuk kam nevoj për asë një, dhe unë këtë gjë, ju thellë e dini që s'kam nevoj për asë një. Ti është unë këtë njëri vërtet e kam gjanë. Është e vërtet. Është e vërtet, pse nuk e kuptoni vetëm ka gjë. Por në momenti që ai njeri zjedh të më hedhi poshtë, e vërteta tjetër është që as po më intereson fare. E bëri fakt, nuk është se tentoj më. Deri në atë pikë, ta bëri fakt të kryet ndaj ta ndërpreu këtë marrëdhënie pa e diskutuar. Po, unë deri në atë pikë po prisja ndoshta edhe një lloj diskutimi ose ndoshta po prisja sepse mua ai erdhi dhe më tha, "Efi, a ke besim tek unë në lojë?" Sa ashtu doli dhe ajo pjesa. I thash, "Pse? Sepse kanë folur për ty."
do dali, po ti e di vetë. Shumë më tha. Ti çfarë kupton nga një njeri që të thotë, a ke besim te unë Loj se do dali do ta kuptosh vetën? Në fund i jashtë më androi, më tha, në kuptimin që këtu jemi në Loj dhe unë do bëj gjithçka. Dhe unë prandaj ishte ajo ideja, u futa brenda dhe isha aq e fryshe, po mundohem kaq kohë ta mbaj. Ta balancoj, mos prish andej, mos prish këtej, dhe me Kiara nëse kam diçka që shkon ta sjarojmë jashtë, mos lëm nam këtu, dhe nëse kisha diçka për sjaruar, unë kam marrë, kam futë dhoma rrëfimit, për mos të dëgjuar, për të folur të dyja bashkë, dhe në fund, nuk e mbaj dot vetë. Po mire, me ndonë opcionin qaj për shumë të bëj gjithë debat me ty, dhe në fund do thotë që ta bëra për Lojë dhe më të merri vëmendje për të dy. Jo, nuk më intereson fjala kam bërë. Do të thotë prandaj të thashë që ke besim ti. Jo, jo, dhe prandaj i thash dhe këtë tjetrën. Pastaj pasi erdhi tha Luiz më dëgjoj një sekond. Nëse ti mua më ke hedhur poshtë, unë nuk bëj Lojë këtu. Unë të heq vizën. Nuk e bëj dot këtë gjë. E fen është akart, momenti që duhesh me e caktu apo don me nejt këtu me rujt një shoqëni apo don me një finale. U caktua ajo gjë, ajo mbaroi, don prandaj të thash, dije për mua ka ikë një perë shumë e madhe. Unë ndihem super e qetë, që s'më duhet më të mendoj, jo po mos të duket, mos të duket sepse unë realisht e kam gjallë, më nuk po e bëj për Lojë. Pse duhet të merret në këtë lloj përshtyrje? Pse duhet merret sikur po bëj Lojë dhe po mundohem të krijoj situata të cilat nuk ekzistojnë? Unë nuk e dua këtë situatë thaja vetë. Futemi këtu brenda dhe papritur ti ndryshon sjelljen. Si zgjodhe Luizin për pasur këtë lloj miqësie, njeriu nuk e pa qëndrueshëm që s'ka pasur asnjë. Por e do, nuk e zgjodha më ideja. Pse keni këtë gjë sepse e zgjodha unë. Ashtu erdhën rrethana shumë jo, diçka që unë do e kisha ignoruar, është ajo gjëja që ai thoshte kur ti dole. Nga njëra anë thoshte doja Efin e kam shoqe, nga ana tjetër thoshte unë i kisha rahat me Efin se ja kisha sulur Oltës, që është fjalë shumë. Po, po, se kam dëgjuar këtë gjë. Isha në sulur Oltës e Ria. Pra do më thënë ti gjithë të gjëra i ke lënë të shkojnë jo, për hirë të kësaj mirësie. Jo, jo, nuk i kam lënë të shkojnë. Unë thjesht kam dëgjuar kaj, që nuk kam që 24 orë duke par bibur. Êshtë e pa mundur. Ma që më kam parë disa gjëra dhe kam parë që kri njeri dhe kur i kam ka vlerësuar. Se do vije këtu dhe do më këtheni të gjithë gjën, për mbys nuk kam orë i mëndja. Unë se kam menduar që... Saj, nuk është i sigur të amërët me shtje kjarën në finale. A i mu sot ma tha, ju më të elon që ajo vetë mi bu debatet. Edhe o të e po që Kjara nuk është edhe shumë lojtare e furt, për mi bu vetë debatet. Hajtë ngrej edhe ty, po të vazhdu me këto 2, 3, 4, 5 portat. Por e kuptoj... Se në moment që e shesë që Kjara sun po e në finale, të ngrej ty edhe thot se këti i interesën edhe çmimi i madh, po i intereson edhe me dolat jashtë me thonë, shiko se unë ato e kom qënë finale, ty të kom qënë finale, me thonë, i intereson edhe titulli edhe me thonë që unë i pruna në finale. Ua nuk, shiko, qëfar thot a i dhe qëfar në gjithë, a i me mendu edhe pse lunë me 2-3 porta. Më besok. Banor, vlaj madh ju jep sonte një sfid. Në dhomën e surprizave ndodhen 9 tullumbac të mëdha, të cilat ju keni për detyrë t'i ruani me patjetër dhe mos të lejoni për asgjë që ato të plasin. Gjithashtu ju duhet të mbani me vete në çdo vend tullumbacin tuaj. Personi që fiton dhe që i reziston më tepër tullumbacit ka një shpërblim. A do jo të ri lart vet. Çfarë ke rrugë kot ku tu ru dhe zdi. Sa besish. Në dhomën e surprizave. Jo. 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 Ua çon gasu me të mëdhe. Sa të zesh ashtu. Ah, ua. Ja, ti shkon ti. A mama mua ta. Po sa çinga serioze fare. Më faj që do t'ja Baby Blue. Kristos. O Kristi, do t'bëj një pyetje. Cili nga këta dy tullumbaca ka emrin Baby Blue? Mos më zgënje. Tjotë. Aaaa! Mos më zgënje. Po më intereson e i parja për njënë. Si më vore, Andri! Baby Blue! Tullumbaca! Baby Blue! Kësë ka emër? Tullumbaca! Baby Blue është një jamë. Në TikTok e ka më të reale ose në Instagram, se mbaj më një. O, sa jam të rrë. O, Jorit. Ha? Plas? Plas i Jorit. Se? Po ti unë, o sa po mirja që rapë e këtu. Këti plas? Po si plas? Po ti unë, e ti sa jam të rrë. Si plas, jo, jo. Për zonë, plas i... Si që ishte... Kur? Se pash, ma, unë po mirja që... Po si plas? Ore, hapa, hapa këtë kuja jetë. Pau! Ja, plasë i Kjara. Pa, Bedor. Qa që ke ndërë, se mbaj i kështu? Qa po mbaj, mbaj? Po ka marrë atë Kjara.
Kamarata është Kiara është një beqare. Po jo me gocën e mora atë shpoja Kristit, seriozisht e keti? Jo, po pashë që ishin jo, shpoja se mora. Po mos e ka dhënë ai pa i madh për ta bërë shëra. Shiko, unë isha çu për djush kush. Kiara e ka shku balonën a? Kiara do të ngjë vaj. Sa penaliteti to? Po ku di unë qa penaliteti? A ishtë po vetë u mëmacin? Do e shofim. Ka mision në re. Që i thimë bërë kotë si aktron kotë. E Kiara! Aktronë. Se vazhdojnë lojën di? Se mu sa vazhdojmë? Do presë dheri sa të vizarëmi. Po për qa e vazhdojnë lojën di? Ha? Për qa e vazhdojnë lojën di? Po i kam dhejë morë. Qke e dhe për qa e kam dohën në limon? E, do me ndë që vazhdo të aketë. E, mirë. Do të mbaj dikush tjetër, por nuk penalizoj që mos bje në sy. Po pra. Do kryojmë një gjë. Dijon. Po. Do kryojmë një gjë që në godasim të që tu. Hajtajte. Me letër, letër. Pa, paper. Jo, jo, jo. Po, e di mu se kam bëjë në klasë, isha i frikshëm. A të tërgurë. Janë ato të qetësorit, ore, janë fix, fare, to. Ja, ti i bankë shumë. Aha, po e pashë. Ti i bankë shumë të blokuar këta nga lartë. Mos ma bëm mua. Pite. Se ndi. A kjo ishte lejnë. Për të s'ke kondë, bërë. Për s'ke dirëre. Këtës, këtës. O, Kristi. Shpërtheu të vetën. Kjara, ti e dhe është e qullur shumë. Hajde më putinë. Hajde shi, a, se më shumë kalon kohës edhe jo i krisit. Po pra, s'qullën, kujdes. A varë se jo s'qullën. Shumë merë të dera? Jo, kjara. Më shkoni më në banjo. Më shkoni në toalet me gjithonës. Se qullët edhe... A, dhe nështë të ashtu janë rinë tonë të bibim? Dhe të kjerë. Shtyu në veç ka një hape dhe shefni që shpo hi. Qa ishte kjo? Ka 6 erë. Buta, ti ishtë përtheve në një të në batë? Jo. Kush ishtë përtheve? Ti. Po se ishtë përtheve unë? Ku di unë? Atere do... A, kishe gjëndi? Ti do mërësh vërë. Më shkuptova në gjësi ishtë përtheve. A që ti e si moj e si të në batë, se mund të të sharoj planet e mija. Oke. Po futemi këtë më rëfemit. Po që në planet e tua? Si ishtë përtheve? Po si ishtë përtheve për... Ke një gjëti? Jo. Si ishtë përtheve? Jo, ke një gjë. Po ti e godite këtu njëte. Unë së bërra zhjo, unë që këshu të dera. Po si mund të jetë? Po si bërra? Po përndaj, ti reflekto, që unë të them... Mirë pra po reflektoj, po ma tërgo atërë. Do ti një mision do një personal të shpërthesht... Jo mision, do ti shpërthesht edhe të tjerve? Do? Edhe unë dua. Atere mund të bashkëpunojmë të shpërthejmë. Po si bërë ti? Po atere ajde ke mua, ajde ke mua. Po të ty japra, po bashkëpunojmë. Se le napë, se ti ma prishet. A. Jo, nuk bërë. Kajeriku? Jo. Jo. Hajde, ajde kemë ke lavanderit. O, shapka! O! Ti joja, hajde. Me pjesi, bra. Pa e fikë shpohet, ju jeni që të dy me lënë portokale në kokë, në sekundë. Mi përse i këndje, pa e dikte. Se të me i këtë të më rritë. Jo, jo, qa bëmë?